Një aksident i rëndë ndodhi mëngjesin e kësaj të shtune pranë bypassit të Rogozhinës, ku përpasoi humbën jetën 3 persona. Në aksident u përfshin 3 automjete dhe goditja ka qenë fatale për çiftin e bashkëshortëve Koni, që udhëtonin në një makinë si dhe oficirin e burgut të Peqini Tonin Mhilli. 54 vjeçari Mhilli ishte duke shkuar për në punë kur pësoi aksidentin fatal, duke humbur jetën menjëherë në vendin e ngjarjes. Pak minuta më vonë, ndërsa transportohej në spital, ndërroi jetë me Rushe Koni, që udhëtonte si pasagjere në makinën që drejtohej nga i shoqi. Në spital mësohet se ndërroi jetë dhe bashkëshorti i saj Bajram Koni. Paraprakisht dyshohet se aksidenti ndodhi pas një parakalimi të gabuar të njërit prej automjeteve, ndërsa grupi hetimor po vijon hetimet.